Shëngrysht, mirini! Jo, qërë shoqur që sëna e një bërë si viqa hasli, o të këqën! A, pa, pa, varë e varfër, o të këqën! E dini ju pse ka marrë këtu që sëna ja jo? Ha? Nuk e dini, e? E qysh e dini, e? Normal, s'o kam thënu, naj se dini. Ka marrë këtu të tregoj pse jam mu kaq i zgjuar. Po si, po si, pse qysh kujdoni, unë qysh fërshëllej, unë. Ashtu katë, ja marola, e u lexoj roman natë për natë, ajura. Për sy të ballit, po, jam regjistruar dhe në bibliotekën kombëtare. Qysh te ti, qysh te? Ku është biblioteka? Ha, mos provoko, shejtanulla! Ha, qëra u andi? Se të mëra të futa brëna? Edhe lekët më gjetë, po si, po si? Mirë, po që thatë ju, nëpër rreshtat librave lexova një shprehje. Kush hap një shkollë, mbyll një burg. U të dalë të eshe noshtë, i thash vetes. Mos lexo ma e vrasë dhe ngelesh pa punë. Që në atë moment nuk... Mo lexoni më! Mo lexoni më, për sy të ballit po. Qëtu, ati, po si, po si? E në muhabet e sipre që thatë ju mor shok, më tha njëri, o bilo, o mor ho, i tha çu. Ma vesh e më dëgjo, tha. Ti fut në burg vetëm shtresën e ulët të shoqërisë. Ja more jo, i tha çu. Po ç'ti bëj servetit që kap mat edhe vjedh një thes miell, ha? Na thesi me miell, ai do vjedh një bukë pastaj. Na buka, ai do vjedh fabrikën e miellit. Qysh i bënet? Ta, ta zëm atë, atë, atë krimin që në gjenezë, po si, po si. Mi pa duke i tutje, pash Petritin që vjedh një bicikletë me gomë të shfrirë. E që bën ai vrarë, i thash. Pa që bën ai vrarë, bën burri penis kështu për një bicikletë me gomë të frit shfrirë. E që thua ai vrarë, hop, top e bëra në burg. Se nga bicikleta që thoni ju, ai fap, do vidhte makinën, na makina do vidhte autobuzin, na autobuzi do vën tritorin, edhe pa po t'ja bënte në vend. Ashtu de. Po si, po si, u shkëton nëse është. Kush e tha mor shok që bilbil e frysit janë me zanat të lehtë? Eh, kush e tha, është i vështirë për sy të ballit. Pyesni mua, pa pyesni mua, ç'të u atje vra? Mezi ushqej ata fëmijë të shtëpi, për sy të ballit po. Mirë pa doli një qen bir qeni që do thoni ju, e më tha. Bilo, tha, nuk e bëre mirë punën. Pse, vra, ç'të bëre, thash, mos të kam rënë gjë më qafë? Jo, jo, tha, po nuk e fute në burg atë që mori edhe vodhi një qime Leon. E shikon ti, po ç'keni, e vra që merri me llafi, tha, ç'keni, ç'keni. Puna ati që e kështu, mor shok, që ta merrni vesh dhe ju këtu në shtinaj. Ati i dhanë një fon 50 milion lek në fillim. Na 50 milion lek, ai i vodhi 30 milion lek. Se është burrë. Burra dhe do vjedhin, ai vrarë. Po qysh kujton ti? Se qysh i majnë burrat grata, po ashtu pa gënjeshtra. Ajde, more, more. E shlafos ti, ai vrarë. Na tjetri vajti te tjetri, derisa vodhi 100 milion lek. I thashë, po mirë, me këto 100 milion lek, ai fut dhe mua bërna i vrarë, ç'ti s'punoj ati, thashë. Qysh te ti, qysh te? Ai më dha mua 50 milion lek, ë? Që të mbyllja gojën, e vërtet është. Ha pusho shejtan, ha pusho atë. Për sy të ballit po. Se ç'kujdoni, është e lehtë, ë? Që të jesh burrë tamam, duhet të vjedhësh shtetin. Hajnat e mirë!